From the Library of Congress in Washington, D.C. Father Luce Georgi is a Roman Catholic priest in Kosovo, where he was born. He has known Mother Teresa, now Saint Mother Teresa, since 1968. He was ordained in 1973, and his 1975 doctorate in psychology is from the Sapienza University of Rome. He has authored over 60 works on psychology and religion, as well as 16 books dedicated to the life, works, and spirituality of Saint Teresa of Calcutta. He will discuss her life and works as well as her Albanian origins. Father Luce writes in Albanian, Italian, and Croatian, so he's quite multilingual. English would not be his strong language, so we have a wonderful interpreter here for this event. Father Luce's works have been translated into English and several other languages. His talk, as I said, will be interpreted for us. So I would turn this over to you. Thank you so much for being here. I should also say Father Luce has donated 4 works about Mother Teresa to the Library of Congress today, and he signed them. And so later, if you want to look at those, please leave them for me. St. Teresa will not be happy if you take those away. But thank you, and thank you for being here today. Të dashur miq dhe dashamirë, bij dhe bija shpirtërore të Nanës Tereze, Dear friends, spiritual sons and daughters of Mother Teresa, përshëndes përzemërsisht në rend të parë ambasadorën e Shqipërisë dhe përfaqësuesit diplomatik të tjerë, zërin e Amerikës dhe secilin prej jush me ngrohtësi dhe me falënderim të madh që sot keni ardhur për ta nderuar Shën Terezën tonë. I firstly greet the Albanian ambassador that is here and all the diplomats and each one, the VOA representatives and each one of you here that have come. I warmly greet you and I want to give you my thanks that you are here today to honor Saint Mother Teresa. Falënderimi im shkon edhe komunitetit shqiptar këtu, pa të cilin nuk do të organizohej ky aktivitet dhe gjithsesi edhe përgjegjësit i cili e pat edhe fjalën hyrëse dhe përshëndetëse, me një falënderim të jashtëzakonshëm që në këtë tempull të dijes na ka mundësuar sot që të jemi së bashku për të nderuar Nanën Terezë. I also want to thank the Albanian American community without whom this would not have been possible, but also the Mr. Grant Harris, the chief responsible person, he said, for organizing this event in this temple of knowledge to come and honor Mother Teresa. Thank you. You want to say thank you? Unë kumtesën time e kam titulluar Bija shqiptare, nëna e botës, tani shejtresha e dashurisë, Nëna Tereza. My presentation is titled Daughter of Albania, Mother to the World, and now the Saint of Love, Mother Teresa. Nuk kam ditur se si ta filloj ma mirë se sa me rreshtin e Lukës ungjilltar, i cili thot: e lumja ti se besove se do të plotësohet çka të që thënë prej Zotit. I didn't think to start any better rather than use the line from the sacred scripture from Saint Luke the evangelist, who said, "Blessed is she who has believed that the Lord would fulfill his promises to her." Luke 1:45. Shekujt e pritën dhe përgatitën
ne e përjetuam, e kam sintetizuar ndjenjen gjithë shqiptare, por edhe ndjenjen e mbar njerëzimit. I've synthesized the Albanian sentiment, but also the humanities sentiment with the headline, "The centuries had been waiting and preparing, but we lived the experience of her." Për ta kuptuar njeriun si qenje personale, familjare, shoqërore, kombëtare, fetare, kulturore, lypset njohur rrethin, ambientin, kontekstin jetësor, sepse pa këto tipare dalluese njeriu humb disi tërësien, rrënjët dhe mbetet në ajër pa identitet dhe personalitet bazor. Nënën Tereze Bojaxhiu e kam takuar shumë herë gjatë njohjes, shoqërimit dhe bashkëpunimit me te në meridianet e ndryshme të botës, që nga takimi im I parë në Vjesht në Rom në vitin 1968. In order to understand a person as an individual in a relation to family, society, nationality, faith, and culture, one must consider the surroundings, environment, and living conditions, because without these distinguishing characteristics, the roots, we may somehow lose the essence of the identity or personality. I've met Mother Teresa Bojaxhiu many times over the course of our long friendship, working together in different hemispheres around the globe since my first meeting with her face-to-face in the fall of 1968 in Rome. Unë atëherë isha student I vitit të dytë të filozofisë në Universitetin Urbanian. Atë e kam shoqëruar në 5 vizitat e saja në Kosovë në vitin 1970, 1978, 1980, 1982 dhe 1986. Isha me te gjatë çmimit Nobel për Paqë në Oslo në vitin 1979, në shumë vende të Evropës lindore, sidomos në Kalkut dhe në rrethin. Dhe çdo takim ishte si I pari dhe si I fundi që më bënte përshtypje të thjeshtë, qeltërie, mirësie, bujarie, durese, kujdesi dhe dashurie për të varfër, ndër më të varfërit, të gërbulur, ata që askush nuk I donte, sidomos malli për atë dhe, lidhja e ngushtë shpirtërore me popullin dhe kishën në popullin shqiptar, por edhe vujtja me ne dhe për ne, por edhe për njerëzit e mbar botës. At that time, I was a student in my second year of philosophy at Pontifical Urban University. I accompanied her on all 5 of her visits to Kosovo, 1970, 78, 80, 1982, and 1986. I was with her in Oslo in 1979 when she received the Nobel Peace Prize, many times in Eastern Europe, in particular to Calcutta and the neighboring areas and the neighboring countries. In 1989. Every time I met her, it seemed like the first time and the last time. I was struck by her simplicity, genuineness, kindness, generosity, patience, caring and love for the poorest of the poor, the lepers, the unwanted, and her longing for the homeland, that strong spiritual link with the Albanian people and the church, but also her suffering with us and for us, as well as for all the peoples of the world. Gjithnjë kam studiuar dhe hulumtuar për rrënjët, burimin, zënafillën e këtij përkushtimi dhe dashurie kaq prekse dhe tërheqëse për mbar botën. Përfundimi im ishte ky. Janë 2 burime unike që kanë përgatitur dhe dhuruar atë gjithë botës. Tradita dhe përvoja familjare, kombëtare shqiptare që mbështetet në këto parime të shenjta dhe domethënëse, buk, kryp dhe zemër, dhe shtëpia është e Zotit dhe e mësafirit, si dhe përvoja dhe jeta e dashurisë së krishterë në familje, në bashkësinë famuljetare, porosia e Jezusit që identifikohet me çdo njeri kur thot, çka do të bëni për njërin ndër këta vëllezër të mi më të vegjëlit, e bët për mua. I've investigated and researched her foundation.
the origin of this profound and passionate love and dedication for the whole world. My conclusion is this: there are two unique sources that had prepared her to be gifted to the world: her family's life experiences and the inherited ancient traditions of the Albanian people, which are based on these holy and meaningful principles. First, bread, salt, and heart. As well, the house belongs to God and to the guest, along with life filled with Christian love, both in her household and at the parish, where Christ's words meant for all rang true. What you do for the least of my brothers, you do for me. Matthew 25:40. Ajo ishte dashuria në veprim, si që kam definuar unë, me 16 libra kushtuar nënës Tereze, të përkthyera në shumë gjuhë botërore, jam munduar t'i dokumentoj dhe argumentoj këto dy burime të pashtershme për nënën Tereze, Zotin dashuri dhe vllaun apo motrën njeri. She was love in action. That is how I have defined her. With 16 books dedicated to Mother Teresa, translated into many languages, I've tried to dissect and document these two bottomless wells for Mother Teresa: God, love for brother and sister, and for all humanity. Kumtesën time do ta vazhdoj me disa pyetje që mendoj që mund të lindin në mendjen dhe zemrën tuaj dhe do të mundohem t'ju jap përgjigje sa më të shkurta dhe të qarta. Pyetja e parë ishte: kush ishte Gonxhe Bojaxhiu? Që shpeshherë bota kur e themi kështu, asnjë e din se është Nana Tereze si vajzë e re shqiptare. I'll continue with my presentation with some questions that might as well be burning questions for you as well, and I will try and give some answers to those. So my first question is, who was Gonxhe Bojaxhiu? Gonxhe Bojaxhiu ishte bia e Kol Bojaxhiut me prejardhjen nga Prizreni dhe danë lindur Berna I Bojaxhiu nga Novosela e Gjakovës, por edhe më tepër bia e krishtërimit ton 2000 vjeçar e traditës, kulturës dhe martirizimit të popullit shqiptar. Gonxhe Bojaxhiu was the daughter of Kol Bojaxhiu, originally from Prizren, and Drane Bojaxhiu, her maiden name was Bernaj, from Novosela, outside Gjakova, but more than that, Mother Teresa was the daughter of our 2,000-year-old Christianity, the daughter of Albanian tradition, culture, and martyrdom. Përse ajo lindi në Shkup? Familja e Gonxhe Bojaxhiut u shpërngul nga Prizreni në Shkup për shkaqe të përndjekjeve dhe masakrimeve turke kundër shqiptarëve, veçmas shqiptarëve katolik, për shkaqet e epidemisë, sidomos të kolerës, që e përgjysmoi popullatën e Prizrenit gjatë vitet 1850-1855, si edhe për shkaqet e kërkimit të tregjeve më të mëdha. The other question is, how is it that she was born in Skopje? Gonxhe Bojaxhiu's family was uprooted from Prizren and forced to relocate to Skopje due to Turkish persecution against Albanians, especially those of the Catholic faith. Because of various diseases that befell Prizren, particularly the cholera epidemic, that reduced the city's population in half between the years 1850 to 1855, and like other families in search of better work opportunities. Kush ishin prindërit e saj? Kol Bojaxhiu ishte tregtar I njohur, ndërtimtar, muzikant, poliglot, patriot I shquar, por mbi të gjitha bamirës dhe bab I shumë të varfërve në Shkup dhe në rrethin. Angazhimin e tij drejt për drejti për barazi e pagoi edhe me jetë, si duket që helmuar në Beograd, sepse e mpronte të drejtën themelore të njerëzve të pambrojtur, sidomos të shqiptarëve. The other question, who were her parents? Kol Bojaxhiu, born in 1872, died in 1919, was a well-known merchant, a builder, musician, polyglot, a true patriot, but above all, he was a charitable man and father to the poor of Skopje and surrounding areas.
He paid for his activism in equality and rights with his own life, as he was apparently poisoned in Belgrade simply because he defended basic human rights, especially those of the Albanians. Drane Bojargjiu ishte e lindur në vitin 1889 dhe vdiq në vitin 1972 në Tiranë, ishte grua e mirë, shtëpiake e kujdesshme, nënë e zellshme dhe shumë e përshpirtshme, shpirt dhe zemër për çdo nevojtar, edukatorja e parë e Gonxhe Bojargjiut. Dhe familja Bojargjiu pati edhe dy fëmijë tjerë, Lazar Bojargjiun dhe Age Bojargjiun, por pati edhe dy fëmijë të cilët kanë vdekur pothuajse fill pas lindjes. Drane Bojargjiu was born in 1889 and died in 1972 in Tirana, Albania. She was a good woman, a caring homemaker, a dedicated mother, and a pious soul with a compassionate heart for everyone in need. She was Gonxhe Bojargjiu's first teacher. The Bojargjiu family had two other children, Lazar Bojargjiu and Age Bojargjiu. Lazar died in 1981, while Age died in 1973. They had two other children, but they died as infants. Pyetja tjetër është në çfarë rrethana lindi që lindur dhe edukuar Gonxhe Bojargjiu. Ajo, si tham, lindi në Shkup me 27 gusht të vitit 1910, disa thojnë me 26, gjatë sundimit turko-otoman, në një ambient të përzier etnikisht dhe fetarisht. 4 vitet e para të shkollës fillore i kreu pranë shkollës katolike të Zemrës së Krishtit në Shkup, 4 vite tjera dhe gjimnazin në shkollën publike, shtetërore, po ashtu në Shkup. Së pari familja, pastaj famullia, atë edukuan për dashuri flijuese dhe dhuruse, për vëllazëri të gjithëmbashme, për shërbim ndaj Zotit dhe të afërmit, sidomos ndaj atyre që vuanin në trup apo në shpirt. The other question is, in what kind of environment was Gonxhe Bojargjiu born and raised? She was born in Skopje, August 27, 1910, some claim August 26, during Turkish Ottoman rule in an atmosphere both ethnically and religiously diverse. She completed the first 4 years of education at Sacred Heart Catholic School in Skopje. The next 4 years at high school were at state-run public schools, also in Skopje. She was raised with the example of love through sacrifice and charity, initially by her family and secondly by the parish. They taught her about universal fellowship, serving God and neighbor, especially those who suffer physically and spiritually. Si erdhi Gonxhe Bojargjiu deri te thirrja rregulltare. 6 vite luftoi me Zotin prej moshës 12 deri në moshën 18 vjeçare dhe pas shumë këshillimeve, lutjeve, shtegtimeve të rregullta në Letnicë, së fundi vendosi me 14 gusht të vitit 1928 dua të bëhem motër misionare për të ndihmuar të varfërit e botës. The other question is, how did she come to the vocation of consecrated life? For 6 years, she battled with God, from the age of 12 until 18, when after much prayer, counseling, and many retreats to Letnice, she finally decided, I want to be a missionary nun to help the poor of the world. This happened in Letnice, Kosovo, August 14, 1928. Pse shkoi në Kalkut në Indi? Sepse si e re kishte lexuar dhe dëgjuar në Shkup prej etërve jezuit që kishin misionet në Kalkut dhe më gjerë në Bengali në Indi, mbi mjerimin, varfërien, gërbulën dhe mbi dasit fetare, kastore, gjinore, racore dhe mos mund të ishte e qetë, por dëshironte të jetonte me ta dhe të vepronte në të mirën dhe për mesin e tyre. Why go to Calcutta, India? Because she had read and heard from the Jesuit fathers in Skopje that there were missionaries in Calcutta and throughout Bengali in India, among the poor, the destitute, lepers, and even among the different faiths, castes, genders, races. She could not remain indifferent, but wanted to live with them and work in their midst.
si udhtoi deri në Kalkut dhe kur mbriti atje. Udhtimi për Kalkut u zhvillua në 3 faza, me tren Shkup Zagreb, 26 shtator të vitit 1928, prap me tren Zagreb Dublin, me 13 tetor të vitit 1928, dje ishte përvjetori, dhe së fundi me anije Dublin Kalkut prej 1 dhjetorit deri me 6 janar të vitit 1929. 6 javë ka udhëtuar me anije në atë kohë. How did she travel to Calcutta and when did she arrive? The trip to Calcutta was divided into 3 stages. First by train from Skopje to Zagreb, that was September 26, 1928. Then again by train from Zagreb to Dublin, October 13, 1928. Yesterday was the anniversary. Finally by ship from Dublin to Calcutta from December 1st until January 6, 1929. Në një mënyrë, këto 3 udhëtime simbolizojnë dhe paralajmërojnë 3 fazat e saja jetësore, si Gonxhe Bojaxhiu, vitit 1910-1928, motra Tereze e Loretos 1929-1950 dhe nëna Tereze misionare e dashurisë prej vitit 1950-1997. In a way, this journey of 3 stages reflects and foreshadows the 3 stages of her life. First as Gonxhe Bojaxhiu from 1910 to 1928, then as Sister Teresa of Loreto, 1929 till 1950, and finally as Mother Teresa, Missionary of Love, 1950 until 1997. Këto 3 periudha jetësore përputhen edhe me 3 virtytet hyjnore: feja, shpresa dhe dashuria. Those 3 life periods coincide with the 3 theological or divine virtues, which are faith, hope, and love. Faza e parë, 18 vjeçare, karakterizohet me kërkime. Gonxha, së pari në gjirin familjar, gjithnjë kërkonte prej prindërve, babës Koli dhe nanës Drane, kuptimin e jetës dhe domethënien e veprimit. Më vonë, këtë kërkim e kishte vazhduar edhe në bashkësinë familjetare të Zemrës së Krishtit në Shkup, së bashku me rinin katolike, por edhe me të gjithë të tjerët. Kërkonte në brendi dhe në thellësi psehin e shumë çkahit. Nuk ndalej vetëm në vrojtime dhe konstatime, por gjithnjë hulumtonte, gjurmonte dhe analizonte. The first period of 18 years is characterized by searching. Gonxhe first and foremost sought from her parents, her father Kol and mother Drane. She prodded them on the meaning of life and the significance of work. Later, this searching continued in the parish at Sacred Heart in Skopje, not only among the Catholic youth, but with everyone else as well. She was digging within the depths, seeking the reason for so many things. She was relentless with observations and findings. She researched, analyzed, discerned. Edhe pse ishte vendosur për thirrjen rregulltare si motër e Loretos, ajo nuk ndalej me kaq. Kërkonte vullnetin e Zotit, Zotin nëpërmes njeriut, dhe në njeriun vlla apo motër, Zotin. Gjithnjë kërkonte dhe gjithnjë gjente Zotin në çdo njeri, dhe mu për këtë ishte aq e lumtur, më e lumtura në botë, sepse 24 orë në ditë jetoi dhe veproi për Zotin dhe me Zotin, për njeriun dhe me njeriun. Even after she decided on her vocation and became a sister of Loreto, she didn't stop there. She looked for God, God's will, through man and in man. Brother, sister, God. She constantly looked for God in people and always found him. And I believe she was so delighted about this, the happiest in the whole world, because 24 hours a day I live and work with God, with humanity, for humanity. Kërkimi I saj vazhdoi gjatë tërë jetës, në çdo hap dhe kënd të botës, në çdo mënyrë dhe rrethan jetësore, me çdo mjet dhe mundësi, me një qëllim të vetëm, që njerëzimi mos të psojnë, por të jetojnë.
mos të urrejnë për të dashurojnë, mos të vdes për të jetoj tani dhe në amshim. Syri, mendja dhe zemra e saj e madhe ishte gjithnjë në kërkim. Her search continued her entire life, at every step, in every corner of the world, in every life situation, by any means possible, with a single aim, that man, humanity, no longer suffers, but lives, no longer hates, but loves, does not perish, but lives in eternity. Her eyes, mind, and enormous heart were always searching. Për Nanën Tereze, të besosh, do me thonë të kërkosh. Kërkoj dhe mjekoj të ligat e mbarë botës, si të varfërve, ashtu edhe të pasërve, duke dashuruar dhe dhuruar dashuri Zotin, çdo njeriut. Pas përgatitjes për jetën rregulltare, noviciatin apo rishtarien në Darjeeling, gjatë viteve 1929-1937, ajo për pak kohë punoi si infermiere, kreu studimet universitare, histori dhe gjeografi, dhe punoi si profesoresh më vonë dhe si drejtoresh e shkollave të mesme të motrave të Loretos, St. Mary në Calcutta. For Mother Teresa, believing means searching. She sought and healed the ills of the world, for the poor just as for the rich, while loving and giving away love, God to every person. After her training and formation for the religious life among the novitiates in Darjeeling, 1929 until 1937, for a time she worked as a nurse. Then she graduated from university in history and geography and worked as a teacher. Later she became principal of St. Mary's of the Sisters of Loreto in Calcutta. Pse quhej motra Tereze e Loretos? Sepse atëherë ishte tradita dhe ligji kishtar i ndërrimit të emrit të pagëzimit me ndonjë emër të ri në rregulltari. Gonxha Bojaxhiu e ndroi emrin e pagëzimit në atë të motra Tereze e Loretos, sepse ishte antare e bashkësisë rregulltare të motrave që quheshin motrat e Loretos. E ndroi emrin për ta ndruar së pari vetveten, jetën dhe veprimtarinë e saj, pastaj Kalkutën, Indin, botën mbarë. The other question, why was she called Sister Teresa of Loreto? Because at that time it was custom and doctrine to change one's baptismal name for a new one in the consecrated life. Gonxha Bojaxhiu changed her baptismal name to Sister Teresa of Loreto because she was part of the holy order known as the Sisters of Loreto. She changed her name in order to first change herself, her life and work, then to change Calcutta, India and the entire world. Afro 20 vite e mësonte rinin e Kalkutës, e edukonte me fjalë, mësim, shembull, jetë gjithnjë e udhëhequr nga fuqia e fesë dhe frymëzimi i dashurisë. Mirpo, as kjo nuk e kënaqte. Të gjithë e donin dhe nderonin e admironin, mrekulloheshin me jetën dhe veprimtarinë e saj, ndërsa ajo gjithnjë kërkonte, vepronte dhe pyeste veten para Zotit dhe para ndërgjegjes. Kush jam unë? Çka kërkon dhe pret Zoti prej meje? Çka duhet të bëj unë këtu dhe tani për këta njerëz, për mbar Kalkutën, Indin, për mbar njerëzimin? For nearly 20 years, she instructed Calcutta's youth, taught them with words, lessons, parables, always led by the force of faith and the inspiration of love. However, that did not suffice. Everyone loved her, respected her, admired her, and marveled at her life and actions. But all of the same, she was still searching. She would ask herself in the quiet presence of God and her conscience, who am I? What does God desire for and expects of me? What must I do here and now for these people, for Calcutta, for India, and all humanity? Nga kjo fe kërkim, shqetësim kreativ, nga ky veprim, angazhim që ishte shpresa e saj e madhe dhe e pathyeshme, lindi faza e tretë, Nana Tereze, misionare e dashurisë, dhurimi dhe flijimi si shprehje e vazhdueshme dhe e plot e dashurisë. Kërkimi, feja, angazhimi apo veprimi, shpresa dhe durimi apo flijimi, dashuria
ishin dhe mbesin shtyllat në të cilat ajo mbështeti mbar jetën dhe tërë veprimtarinë, flijimin për ta mahnitur njerëzimin si nëna e dashurisë. From this faith searching, then creative concern from this action, then the third stage born from an unbreakable mission of hope, Mother Teresa, missionary of love, the gift and sacrifice perfectly expressed as a continuous and complete love. Discernment as in faith, hard work and dedication as hope, and giving or sacrifice as in love were and are the pillars on which she centered her whole life and throughout all of her work. The sacrifice that amazed the world as the mother of love and charity. Sa kohë jetoi dhe veproi motra e Loretos në Kalkut? Prej vitit 1929 deri në vitin 1950, kur përfundimisht morën lejen e themelimit të bashkisë së Re rregulltare Motrat e Dashurisë. Këto 3 faza jetësore janë konteksti jetësor i saj dhe pa këto ajo s'mund të kuptohet edhe më pak të imitohet. The other question, how long did she live and work as a sister of Loreto in Calcutta? From 1929 until 1950, when she received final approval for the establishment of the Holy Order of the Missionaries of Charity. These 3 phases of her life are the substance of her life, and without them it cannot be understood, let alone emulated. Çka bëri nëna Tereze për Kalkutën, Indin dhe botën? Asgjë dhe shumë çka. Me fuqinë e fesë dhe frymëzimin e dashurisë, vërtetoi dhe dëshmoi se i vetmi mjekim për trup dhe shpirt, për të varfër, për smundje, për gërbul, për vetmi dhe pleqëri, për fëmijë dhe rini, për të këqijat e botës së pasur dhe të varfër, për të gjithë është dashuria vepruese ose dashuria në veprim. The other question, what did Mother Teresa do for Calcutta, India, and the world? Nothing and everything. With the power of faith and inspired by love, she bore witness and confirmed that the only healing remedy for the body and the soul against poverty, illness, leprosy, loneliness, and for the aged and for the young, for all the evil in the developed nations and in the third world, for all of it, it is dynamic love or love in action. Ajo së pari I përballoi të ligat e Kalkutës, më vonë edhe të Indisë, së fundi edhe të mbar botës, dhe ja doli, I tejkaloi të gjitha ndasit, dallimet, përkufizimet kombëtare, fetare, gjinore, racore, kastore, duke e pasur si piknisje dhe si përfundim të çdo veprimin binomin Zoti dhe njeriu. Për te, Zoti dhe njeriu ishin të pandar, sepse ajo ishte mbi të gjitha që të jetë dhe të mbes nëna e të gjithëve. Initially, she took on the troubles of Calcutta, later of India, and finally of the whole world, and she did it. She overcame every division and disagreement, whether it be obstacles in religion, nationality, race, castes, or genders, always maintaining her starting and ending point of reference, the motto, God and man. For her, God and man were inseparable, because she was above all, she was in order to be and to remain mother of all. Për të bërë të gjitha këto vepra bamirësie, Nëna Tereze ka themeluar misionarët e dashurisë në vitin 1950, vëllezërit misionarët e dashurisë në vitin 1963, bashkëpunëtorët e Nënës Tereze në vitin 1969, misionarët e dashurisë Dega Kontemplative në vitin 1976 dhe vëllezërit e fjalës Rregull Mashkullor në vitin 1984. To carry out all these works of charity, Mother Teresa founded the Order of the Missionaries of Charity in 1950, the Missionary Brothers of Charity in 1963, Mother Teresa's Co-workers Laity in 1969, the Missionaries of Charity Contemplative Chapter 1976, the Brothers of the Word Holy Order 1984. Pyetja që shtrohet shpesh
çka kemi ne prej Nanës Tereze? Me Nanën Tereze edhe një herë ndriçoj dhe lulëzoj krishtërimi i ynë 2000 vjeçar martir, dialogu ndërfetar shqiptar krishtërë musliman, dialogu ndërkishtar katoliko-ortodoks, tradita bujare e mikpritjes dhe bamirësisë, ndihmës ndaj të varfërve, strategjia paqësore dhe jo dhunore, me pak fjalë, vlerat tona shekullore të fisnikruara dhe të bujaruara me përvojën madhore të Nanës Tereze. The other question is, what has she left us? Through Mother Teresa, our 2,000-year-old persecuted Christianity shined and blossomed anew, as did Albanian Christian-Muslim interfaith dialogue, Catholic Orthodox Christian dialogue, traditions of generous hospitality and charity, helping the poor, peaceful non-violence, basically our ancient values magnified and are enriched with the great experience of Mother Teresa. Jeta e kushtuar Zotit, kishës, njeriut dha frytet e mrekullueshme, sidomos për krijimin e kulturës së jetës dhe qytetrimin e dashurisë. Ajo, në vitin 1979, na ngriti në pjedestalin e nobelizmit për paqe. Na paraqiti dhe nderoi anëkant botës si ambasadoria e popullit shqiptar, ndërhyri vendosmërisht për mbrojtjen dhe shpëtimin e Kosovës të Papa John Paul II, të presidenti i Shteteve të Bashkuara atëherë Bill Clinton dhe shumë personaliteteve tjera të botës. Me rastin e shpërblimit Nobel për paqe, së pari gojarisht, pastaj edhe me shkrim, para mia gazetarve ma dha këtë porosi në gjuhën shqipe, që unë po e lexoj dhe do të mundohem ta shkruaj në mendjen dhe në zemrat tuaja. Unë gjithmonë e kam në zemër popullin tem shqiptar. Shumë luti Zotin që paqja e tij të vijë në zemrat tona, në gjitha familjet tona, në gjithë botën. Lutuni shumë për fukarat e mi dhe për mua dhe motrat e mia. Unë lutem për ju, motra Tereza Bojaxhiu. This life, dedicated to God, the Church, and people, bore miraculous fruit, especially in the creation of a culture of life and the advancement of charity. In 1979, she raised us up to the podium of the Nobel Peace Prize. She introduced us to the world with honor as an ambassador of the Albanian people, intervening persistently for the protection and rescuing of Kosovo by appealing to Pope John Paul II, to then US President Bill Clinton, and many other world leaders. On the occasion of the Nobel Peace Prize, she gave me a direct message in our own language, in Albanian, in front of hundreds of reporters, and later put it in writing. I'll try and put that in your minds and hearts. She said, I always keep my Albanian people in my heart. I pray so much to God that His peace enters our hearts, in all our families, in the whole world. Pray deeply for my poor people, and for me and for my sisters. I pray for you. Mother Teresa Bojaxhiu, Oslo, October 12, 1979. Me rastin e pajtimeve të gjashave në Kosovë dhe në diasporë gjatë vitit 1990, me dorë e shkrojti ndër të tjera këtë porosi në gjuhën shqipe. Citoj: Gjithmonë shpirtnisht jam e lidhun në urat dhe dashni me popullin tem shqiptar, sidomos në kohë të vështira. Mas shumë hjekave dhe rreziqeve me gëzon pa mas lajmi i pajtimeve, urime rinis shqiptare kosovare që i nisi këtë vepër, si dhe gjithë atyre që marrin pjesë në këtë punë të madhe dhe shenjte. 3 maj 1990 në Krishtin, motra Tereza Bojaxhiu. Regarding the mass reconciliations of blood feuds in Kosovo and in the diaspora throughout 1990, she wrote with her own hand this message, among many others, in Albanian. I am spiritually tied to my Albanian people forever in prayer and love, especially in the most difficult times. After so much hardship and pain, I am happy without end at the news of the reconciliations.
Congratulations to Kosovo's Albanian youth that began this initiative, and to all those who participate in this grand and holy undertaking. May 3rd, 1990. In Christ, Mother Teresa. Çka kemi ne me beatifikimin, shejtrimin e Nënës Tereze? Pyesin shumë, mund të pyetni edhe ju. Përgjigjja ime është kjo, shumë, sepse do të jetë shejtresha e parë shqiptare edhe zyrtarisht e pranuar dhe e shpallur nga ana e Selisë Shajte në kohën tonë, ajo që bota e shpall nëna universale dhe shejtresha e gjallë e mbar njerëzimit. Pra, bia shqiptare, nëna e botës, tani edhe shejtresha e dashurisë. Ja, kjo është nëna jonë Tereze. Ajo do të lutet dhe do të ndërmjetësoj për ne para Zotit, ndërsa ne do të mundohemi të jemi bijtë dhe bijat e saj në jetë dhe në veprim. The other question that many ask, or you may ask, is what have we gained after the beatification and canonization of Mother Teresa? Much, as she will always be the first female Albanian saint officially recognized and proclaimed by the Holy See. She whom the world declared universal mother and living saint of all humanity. The Albanian daughter, mother of the world, and now the saint of love. This is our Mother Teresa. She will pray and intercede on our behalf to God while we strive to be her worthy sons and daughters in life and in deeds. Dhe së fundi, porosia apo testamenti shpirtëror i Nënës Tereze për ne. Nëna Tereze jetën e saj e ka mbështetur në 3 shtylla. Shtylla e parë është pa dashuri dhe flijim jeta s'ka kuptim. Shtylla e dytë, vetëm dashuria do të shpëtoj botën. Dhe definicioni i tretë që e dha në shpërblimin Nobel, që konsiderohet si vepra më origjinale e Nënës Tereze, atëherë pa t'i thënë se pa dashuri nuk do të ketë paqë. Paqja nuk është marrëveshje, paqja nuk është kontratë, po paqja është të ndrrimi i të menduarit, i zemrës dhe i vepruarit. Pra, 3 parime dashurie me të cilën mund të ndrojmë vetveten, familjen dhe botën mbar. Okay, these are off-the-cuff remarks, so bear with me. So Mother Teresa based her life on 3 major pillars. She said, without love and sacrifice, life has no meanings. And only love will save the world. And at the Nobel Peace Prize ceremony, she said, without love will be no peace. And she invoked us to change our way of life and our way of thoughts. Dhe dua të përfundoj për paraqitjen time, kërkoj falje nëse ju kam lodhur apo mërzitur, me 5 gishtrit e dorës. Ajo një ditë ma mori dorën dhe unë thash, është në një lojë? Jo, nuk është lojë, por është një porosi, një testament të cilin të adhuroj ty dhe ti do t'u adhurosh të tjerve. Këqyre dorën tënde? I thash, e këqyri çdo ditë është dora ime, e jo. Jo, këqyre mirë. Pastaj më tha, këqyri 5 gishtrit e tu. Dhe çdo mëngjes, pasi të dëgjohesh, pyete vetveten. Çdo të bëj sot për Zotin. Dhe Zoti ta ka dhënë edhe një dorë tjetër dhe 5 gishtri tjerë. Dhe pyete veten, çdo të bëj sot për njeriu. Dhe vazhdoje jetën. Në fund të ditës pyete vetveten, ç'bëra apo ç'kam bër sot për Zotin dhe ç'kam bër sot për njeriu. Okay. Provimi i përkthimit. Don Lushi wants to apologize if he wants to end the
the presentation, but first he wants to apologize if it took too much of your time, and he wants to share a moment that he had with Mother Teresa, and he said that she took my hand, and then he said, I thought that was some sort of a game, and she said, look at your hand, and he said, I know my hand, this is my hand. She said, look, look. You better look at your hand. There are 5 fingers. And he said, yes, okay, there are 5 fingers. And he said, she had said, hold your hand and look at it and say, what can I do today for God? And he said, I said that. And then she said, you have another hand. Look at the other 5 fingers. And he said, I looked. And then she said, ask with the other hand, what can I do today for man? And then she said, continue during the day, go with your life, and before you go to bed, look at your hand and look again and say, what did I do for God today? And with the other hand, what did I do for God, for man today? Sorry. Dhe porosia e saj është thjesht, fatbarësisht gjithë i keni 2 dorë, fatbarësisht në çdo dorë i keni 5 gishtri. Bënë këtë pyetje shpeshherë në jetën e juaj dhe jepni përgjigjen jo me fjalë, por me jetën dhe me dashurinë tuaj. Faleminderit. Her message was that for all of you, you both have 2 hands with 5 fingers. Ask yourselves this, and then don't answer with words, but with deeds. Thank you. Do we have questions? Can we have questions? Yes. Mund të merrni pyetje, Mund të merrni pyetje? Mund të merrni Po. pyetje? Yes. All right, well, wonderful, sublime. So if we have questions now, this would be the time. Because of me. Okay. Okay, why don't you come up and say your question up here, because we don't have another microphone. Is that okay? Could you see? Okay. I'm ignorant of Albanian geography, so I would like to know whether Mother Teresa's family, I think you spoke of the place where her mother and father, where the family came from. I'm wondering if the place where her family came from before they lived in Skopje was in the present-day boundaries of Albania. I also want to ask, I understand that Mother Teresa at some point met the wife of Enver Hoxha, I believe in the 80s, and I wonder if you know anything about that. And I cannot resist asking also whether you have any comment about the honor done to the Albanian nation and to a son of Albania in the last week by Pope Francis when he named an Albanian priest a cardinal. Okay. So, 3 questions. Janë 3 pyetje, domethënë, doni të mbani shënim tek këtu? Doni të mbani shënim tek këtu? Jo. Janë 3 pyetje. Pyetja e parë është që jam ignorant nga i geografisë të Shqipërisë, dua të di ku ka familja e Nën Terezës pa lëvizur, pa u shpërngulur në Shkup, ku ka jetuar, nga i ka origjinën, dhe dua që ta di ku janë vendet ku ajo e ka origjinën sot. Pyetja e dytë është, pyetja e dytë ka të bëjë me Po, përgjigjem në pyetje, po. The first answer. Familja e prejardhjes së Nënës Tereze, pra Kola dhe Dranea Bernaj Bojaxhiu, janë qytetarë të Prizrenit. Nana e ka prejardhjen e lashtë prej Zymit, janë shpërngulë të parë të saj në Novosel të Gjakobos, pas një kohës shkurt që ka lind në Novosel, janë ardhur dhe ata dhe kanë jetuar në Prizren. Pra mund të themi se edhe nana, edhe baba janë qytetarë të Prizrenit. Okay. So her father was from Prizren. Present-day Kosovo, Prizren. Kryeqyteti kulturor I It's Kosovës. the capital of culture in Kosovo, the cultural capital of Kosovo. Her mother was born, her mother's family, Printe saj. the maternal grandparents are from Zym,
Është zona is kufitare me in Shqipërinë. border with Albania. Kosovo and Albania. Then they were moved to Novosela, Ajo which ka is lind në close. Novosela. Drane Bernaj. Drane, by the way, this is my insert here. Drane is the short name for Trandafile, which means rose. So it's short name for rose. So she was born in Novosela near Gjakova. And then shortly after she was born, her family moved to Prizren. So we can easily say that both her parents are citizens of Prizren, which is a city in Kosovo. Pyetja e dytë është, kam dëgjuar thotë që kur ka shkuar Nana Tereza nga vitet 80 në Shqipëri është takuar me Vejushin e Enver Hoxhës. Keni njohuri për këtë? Po, second question. Vejusha e Enver Hoxhës në Xhmia e ka pritur dhe e ka shoqëruar në vizitën e varrit të Enver Hoxhës. Dhe Nana Tereze aty e ka bërë një gest të cilin fatkeqësisht shumë shqiptar nuk e kanë kuptuar dhe e kanë keq interpretuar. Nana Tereze e ka vuar një buqet lulesh në varrin e Enver Hoxhës, është gjynjëzuar dhe është lutër për te, dhe kur është ngritur dhe ka pasë në Xhmia ndihej jo mirë, atëherë është munduar të angushloj vejen dhe ka thënë, burri juaj është munduar të bëj diçka mirë për popullin dhe shtetin shqiptar. Pastaj ka kërkuar ku është varri i nënës time dhe i motrës time, dhe kuptohet ka shkuar dhe atje dhe me mall të madh i ka vizituar varrin dhe është lutur. Me këte, Nana Tereze na i ka dhënë një mësim dhe frymëzim të jashtëzakonshëm, që e keqja nuk e mund të keqen, dhe urrejtja është diktatori më i keq i mbar njerëzimin. Kush jeton në urrejtje nuk jeton, por jeton për të bërë keq. Dhe kjo nuk është e denjë as për njeriu, as për familjen, as për shoqërinë. Prandaj Nana Tereze jo vetëm ka falur, por ka lutur edhe për ata që i kanë shkaktuar një dhembje dhe një pikëllim të madh, sepse ajo është nda përsë gjalli prej nanës dhe prej motrës në Zagreb, siç tham, me 13 tetor të vitit 1928. Kur më nuk janë pa. Okay, regarding the second question, meeting the widow of Enver Hoxha, yes, he has knowledge, and he says, yes, she did, and that Nejmia Hoxha, that's her name, received actually Mother Teresa, and she accompanied her to the tomb of Enver Hoxha. And there is apparently a misunderstanding and there is a misunderstanding for many people because Mother Teresa put flowers at the dictator's tomb. And it's true, she put flowers and she kneeled and she prayed. And in her, and apparently when she finished praying, she noticed that Nejmia Hoxha was not feeling well, was not feeling good. So Mother Teresa actually reached out and consoled her, trying to console her, trying to say that, look, he perhaps was doing something, thought that he was doing something good for his country. Because he says that her message is that the evil cannot defeat evil, only good can defeat evil. And not only that she forgave Enver Hoxha, but she prayed. Not only she forgave those who have harmed, but she prayed. And prior to that, Father said that after she saw Nejmia Hoxha being in that feeling, she, at that moment, after she consoled her, she asked where the tomb of her mother and her sister were. Because for those who know the story, her mother and the sister were separated by her on 13th of October 1928, and they never saw each other. So a lot of damage was done there. And I might have missed the rest of it, but basically that was the context of it. Okay. Pyetja e tretë ishte, okay. Right. Çfarë dini për kardinalin Ernest Roshani, që papa e ka ngritur në kardinal? Ernest Roshani, dom Ernest Roshani, tash kardinali Ernest Roshani, është ndër meshtarët që ka mbijetuar për ndjekjet, ka qenë në burg dikun 27-28 vite dhe është ndër meshtarët
që ende janë gjallë prej asaj gjenerate që kanë mbijetuar, prej tyre kanë qenë afër 30, dhe Papa Francesku, kur ishte 2 vite më parë në vizit në Shqipëri, në Tiranë, në katedralen e Shën Palit, dëgjoj drejt për drejti dëshmien e Don Ernest Roshanit, i cili i tregoi papas se çka kanë vujtur dhe kanë mësuar populli, klerikët dhe shumë të tjerë. Dhe papa aty u prek, u hetua gjitha ata çka kanë qenë dhe filloi të çaj, filloi të dridhej dhe përqafoi. Ky donte të binte ndëgjuj dhe ta nderonte papën, ndërsa papa nuk lejonte, por e bëri gestin, ja puthi dorën, çka nuk është gjest i rëndom, që një pap ja puth dorën një priftit të rëndom. Dhe si vjet që kemi një vit për ne shqiptarët të jashtëzakonshëm, që është viti i shëjtrimit të Nënës Tereze, viti i shpalljes së kardinalit të ri, që kemi një martir të gjallë, dhe viti i 38 martirëve me 5 nëntor në krye me imzot Vincenz Prenushin, janë vite në të cilin bota së fundi do të zbuloj se ka një popull i vogël shqiptar, jo 2 shtete, Shqipëria dhe Kosova, por ka një vlerë dhe një traditë të madhe e cila na deron para mbarbatës. Okay. Regarding now Cardinal to be Ernest Roshani, he is one of the priests that survived the political persecution, religious persecution. So he suffered about 27 or 28 years in prison. He's one of the priests that are alive today who survived that persecution. There were about 30 of them who survived because the rest were executed. 2 years ago, when Pope Francis visited Albania, at St. Paul Cathedrals, he heard first-hand witness from this cardinal to be, and he heard Ernest Roshani's story, and Pope was very shaken and very touched, and if you remember, Pope got in tears, and usually a priest would try and kiss the hand or kneel before the Pope, and the Pope didn't allow that. Instead, he kissed Ernest Roshani's hand, which is something unheard of. This year is very special for Albania because we had Mother Teresa's canonizations. We have this Ernest Roshani, which is a martyr, basically he's alive, but he is a martyr of faith. And then we have also the 38 martyrs will be proclaimed on November the 5th with, as we will say, the the beatification of the martyrs, which will be Vincenz Prenusci and others. So the world will finally probably know the Albanian as a nation rather than just 2 states, Kosovo and Albania. Prandaj, edhe vetë Don Ernesti, fjalën e parë që e ka thënë, thotë falenderoj Papën Franceskun për nderimin që ja bëri popullit shqiptar dhe martirizimin. Dhe kështu duhet vërtet ta kuptojmë. Kemi vujt shumë në trup dhe në shpirt, por s'kemi vujt kot. Dhe ajo që është shumë e rëndësishme, ta shijojmë lirien dhe demokracien dhe sidomos vllazërien gjithë shqiptare. Dhe të dim të çmojmë dhe të nderojmë historien e cila është e mangët, është copa historia jonë, por historia jonë është e shkruar me gjak dhe me dashuri. Ta lexojmë dhe ta interpretojmë kështu edhe këtë gjest, edhe shumë gjeste tjera të cilat na flasin, sepse pa histori nuk ka as ardhmëri. So for those who don't understand the Albanian, Dom Ernest Roshani has said, let's thank the Pope for the great honor towards the Albanian people, and that yes, we have suffered, but this is a suffering that is not in vain. So let's enjoy the freedom and democracy, but also let's appreciate the history which is written with the blood of the martyrs, because without history there is no future. This has been a presentation of the Library of Congress.
Visit us at loc.gov.